Maqedonia e Veriut dhe Kosova do të angazhohen në një sër projektesh për zhvillimin ekonomik dhe infrastrukturor në mes tyre. Kryeministrat Zoran Zaev dhe Abdullah Hoti me delegacionin e tij qeveritar kanë diskutuar për një seancë ndërqeveritare, por që do të mbahej në kushte më të mira nga rrethanat aktuale me koronavirusin. Shkupi ka nisur punimet për ndërtimin e autostradës për në Blac në kufi me Kosovën, por ky projekt 12 km nuk do të përfundojë para vitit 2023 për shkak të çështjeve të shpronësimit. Dy qeverita angazhohen për hapjen e një pike të përbashkët të kontrollit kufitar të quajtur One Stop Shop, ndërsa është hedhur edhe ideja e lidhjes rrugore të Tetovës me Prizrenin. Po ashtu, Kosova shpreson që pasi Shkupi ta realizojë lidhjen me gazsjellsin nga Seljaniku i Greqisë, të mund të lidhet me interkonjuksionin e Shkupit. Kjo është vizita e parë e kryeministrit Hoti në Shkup. Kryeministri Zaev shikon si kontribut drejt zhvillimit ndërfqinjësor dërgimin e 44 pjesëtarëve të ushtrisë së Maqedonisë së Veriut në kuadër të forcave të KFOR-it që do ta forconte sipas të qëndrueshmërinë në të gjithë rajonin. Ndërkohë, zoti Hoti shpreh mirënjohje për arritjet e qeverisë së zotit Zaev dhe për të personalisht lidhur me marrëveshjen me Greqinë për çështjen e emrit dhe për përparimin drejt integrimeve evropiane. Është bënë punë mirë në përgatitjen e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive. Tonat kemi mëse 40 marrëveshje të nënshkruara. Unë presim pa durim që sa po të krijojnë kushtet, të organizojnë mbledhje të përbashkët, ku do të rishikojmë marrëveshjet që janë nënshkruar deri më tash për të pasur zbatimin e tyre, edhe do të identifikojmë mundësi të tjera të bashkëpunimit duke nënshkruar marrëveshje të reja. Za Severna Makedonia besomnesh Kosovo eden ot najznačajn. Për Maqedoninë e Veriut, padyshim Kosova është një nga partnerët më të rëndësishëm tregtar, tha kryeministri Zaev, duke theksuar se shkëmbimi i mallrave bëhet i lirë pa dogana në bazë të marrëveshjes së CEFTA-s dhe marrëveshjes tregtare midis dy vendeve. Në këto rrethana të pandemisë, Maqedonia e Veriut dhe Kosova deri në muajin gusht kanë realizuar shkëmbim mallrash me vlerë prej rreth 170 milion eurosh. Zaev theksoi mbështetjen për marrëveshjen ekonomike në Washington midis Prishtinës dhe Beogradit, si dhe pritjet për një marrëveshje midis dy vendeve që do të sillte paqe dhe qëndrueshmëri në rajon e që do ta shpejtonte edhe procesin e integrimit të rajonit në Bashkimin Evropian, sipas kryeministrit Maqedonas. Zaev pret edhe përfshirjen e Kosovës në nismën rajonale për bashkëpunim të njohur në publik si mini Schengen i Ballkanik. Ndërkohë, kryeministri i Kosovës u pyet në një konferencë shtypi lidhur me çështjen e dhomave të specializuara dhe marrjen në pyetje të politikanëve dhe figurave publike. Kosova ka dhënë gjithmonë evidencë edhe ka treguar vendosmëri që të respektoj plotësisht vendimet e organeve të drejtësisë. Gjithmonë duhet nisemi nga parimi që se cili që mund të përfshihet në këto procese është i pafajshëm derisa nuk ka një vendim përfundimtar të gjykatës. Në këtë gjykatë, në cila do procese tjera, nuk gjykohet lufta e popullit Kosovës për lirie e pavarësi asnjëherë dhe duhet vlej dhe duhet respektohet plotësisht parimi i presumimit të pafajsisë derisa nuk ka një vendim përfundimtar të gjykatës. Ne besoj që edhe në të kaluarën, kur liderët ndryshëm institucional në Kosovë ose figurat ndryshme politike kanë qenë të përfshirë në këto raset hapra nga gjykatat, kemë të regu maturin e nevojshme shtetënore dhe institucionale për të respektu plësish pavarësine institucioneve të drejtësisë. Duhet pasë parasysh gjithashtu që kjo gjykatë është pjesë e sistemi drejtësisë të Kosovës e vendosër përkësish në Hakë. Kosova dhe Maqedonia e Veriut po ashtu në takimet të ndarën e nënshkruajnë në Shkup një memorandum me qeverinë amerikane rreth teknologjisë së rrjetit 5G. Për zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.